jetë bukura me shëpita pasi. Edhe unë gjithashtu. Por tregu fair, lojtarja si ajo, përdeshta i druhesh. Dyshe stënde të fundit mbetur apo as apo më interesonte. Një lojtare është ajo që di të blej shumë dhe të shesh si pak. Se të vjeni na ty, më në keq. Po ti je po e shoh. Okej, okej. Po ndoje gjë, okej. S'kemi pse të kalojmë. Ok. Faleminderit që më the tëndin. Doj me ndoj edhe ca dite, të shok për timen. Ha, për më sen. Këtë. Rëndësi ka që ishte meritoni një nga ato që nuk... Meritoni është finale. Nuk është finale meritoni. Ta them unë në basa dush. Ta them unë që nuk është. Unë mund ta lë, da i në njëtë. Ta dish. Ska shansë, më sen. Haroje. Si jep meriton? Unë për aq pak sa e njoh meritonin është një ideal flori, po loja aty është shumë i gabuar. Si mund ta definosh një ideal flori? Është një ideal flori. Po ti te Romeo ti një lojtar pyk. Si mund definosh meritonin një ideal flori? Unë ta shakua ti. Jo, jo, mos ngatëro. Dash një ideal flori, po loja aty flet idiotësira ky titulli. Ideal flet idiotësira. Edhe ky ideal gjithmonë. Flori, ideal është tjetër gjë. Ti je si pyk. Ti je një lojtar pyk që të mbani edhi në lojë. Si djalë, si Romeo, ti ke shëllë një mirë, si lojtar është tjetër gjatë. Unë mendoj se njerëzit për të përdorin si lojtar dhe si njerëz janë fikacak. Ja, je i gabuar, sepse në fund të ditës, në fund të ditës kanë natën e mirë, janë kanë frikë nga mendja. Natën e mirë zemër kur të rritesh edhe pak. Më vjen keq sepse njerëzit që kanë ardhur në këtë shtëpi si vetvetja 100% kanë dalë këtë dera. A ke gabim? Jo, nuk kem gabim. Ti kishe artën e parë që ishe si yll e vetja. O Romeo, ka që ishe pa lojë dhe unë e thonë. Sepse njerëzit duan një çikë. Ti mund të dalësh pak nga vetja jote dhe të bësh lojë. Nuk është e njëjta gjë. Po dhe unë parte, po nuk është e njëjta gjë. A u kënaqe që do të na i prishësh këto fjeska? Po nuk e prish. Po më jeni mua vetë për çe. Dgjoj, shko, unë nuk bëj mua vetë, nuk flas me ju. Po më sklo. Po ti të pëlqen mua vetë. Po pse flas? Po sepse na po ma prish, isha po çe. Po mirë, flasim gjëra të tjera. Jo, ta flasim gjëra të tjera. Jo, pse flas? Atëherë ta ndroj mua vetë. Po ti jam çove këtu. Flasim gjëra të tjera. Hajde. Unë për flas vetëm gjërat mirë, pse ma merr për ke? Ose ndroj ose largo. Po nuk do të flas me Julin, se bezdis, jo, ai bezdis. Se bezdis, sepse më ofendon. A të pëlqen mo? A të rëzirë e Diona kam pas qef. Pëlqen mo Lediona? Se kam pas qef as i herë, Juli. Po Lediona pëse së përgjigjesh? Lediona, më shketi, më s'kam fol keq për Lediona. Lediona, unë të kam thënë ty, Lediona pa bën lojnë asajt me... Jo, Lediona më ka respektuar në momentin që kam një në këtë shpi. Lediona ka zjedur të bëj lojnë asajt me Julin. Njeri që duha shumë i se tje, nuk ka nëjta për asë tje. Lediona ka zjedur... Është vërtet, është femër e fortë, por shumë të kohët ajo ka zgjedhur të bëjë lojën e saj me Ariolën dhe shumë me Julin. Dhe unë jam tërhequr. Unë e lash, sepse nuk më pëlqejnë këto skemat. Unë nuk jam pjesë e skemave. Unë nuk jam pjesë e skemave. Dhe në momentin që unë shoh skemat, unë jam për... Kur jeti me Edi, mua mbesh shumë qefi, realisht. Edhe mua më shbër qefi, po ju zionë të bënit një lojë shumë të pisët me mua. Jam në tarë amësionë në shumë. Nuk ishe gjë lojtare, kishe një gjë pisët, sepse unë o kam pas sinceritet në këtë botë, dhe ti nuk i di kur më digjo, ti kur nuk i për të di gjëra që unë kam thënë në dhomë të rëfimit. Dhe unë jam shumë e knajqur. Unë jam shumë e knajqur për fjallin që kam dhënë në dhomë rëfimit. Dhe kjo janë okej. Deri tani të dish një gjë. Deri tani nuk ka dalë një video për mu duke fol keq për hetin. Ka që të prish. Jo, se kam thënë. Se një dhe shoqë që i këte shoqës. O do ishte interes. Nuk dua, së pëlqen ty mund t'i dërë. Nuk s'po luaj, nuk pojmë mua apet të tjerë. Zemër, më lofë kërë jam përshetë. Oke, please. E pak që dua. Po flasin tjerë. Kjo ka për dëmua dhe unë po temë please. Tim ke bëmë më shumë dëmë mua, pa ha. Nuk po, mirë, oke. Qa dëmë të video? No, këtë po komentoje, si do në video në pizame të folë, qa s'ke një lopë. Të folë për qamë, se maj më. Ato të funi. Pa, për qamë. Të folë për Lidion, për Juri, kishim
Wow, sa skandal, me pijame, skandal. Unë gjithë mund në domë rëfimi jam me snasë. Nuk i kip dhe gjithë, gjithë atë bëndë nëse duham të flasim, flasim mërë të butë. Edhe nuk flasim duke bëri në mira. Pa, skuza. Ok, tani këtë regullat e kësaj tavolinës që 2 metra katrorë këtu janë, të flasim mërë të butë. 2 metra katrorë. Po pra se ka që shumë. Hajde. Te, se këte jam isha, do flasim mërë të butë dhe pa ironi. Tani, pyetja ime është. Ti. O jetë mirë, do më japësh dhe mua një jetë mirë. Më duhet një, se të ta kërë. Që të ka ngell peng? Më ka ngell peng, jetë mirë, do më marrë se do lapin. Ndoshta nuk kam qenë aqë qartë, për sinceritetin tim ndaj hejtit, realisht. Të më vjen keq, që ka në arrit gjëra deri tu, po... E, kuptoj. Po, me Ledionë, ke peng që? Jo. Nuk e? Jam, kam qenë shumë sinqer. Okej. Unë sinqeritetin tim e ka parë publiku. Dhe prandaj, ato më kanë votuar të ishtë ti e konshente që unë nuk kam shaj kur. Ti e konshente që unë së të kam shaj kur. Dhe ma ti më bo me bish mua të. Për qa bish? Zorre, kokën, te. Hejdi. Më mirë bosje, mirë. Qanë se unë kam fanë asë, unë jam gjithmonë e kontrolu më në të të. Kjo është pasur ty, dëshirë ime për të pasur do ty, shoj që me mu, nuk do të thëtë se të kam shajt ty. Ti ke parë deri më sot një video, unë duke të shajt ty, duke të panë hedi e shqyrë. Jo, më ka bom fëtyrë, je bom bish. Më mirë në fëtyrë se sa në kuriz, një shoj që e vërtet i thot ato që kam në fëtyrë. Je bom bish. Në fëtyrë. E zorre ko. Në bish nuk jam, unë jam sinqer, banë sot. Do të të tregoj. Hedi. Në qëmë tu, po, do të të Kërë unë qova nga divanët, me ato historinë tënde, me mua dhe me Edi, kjo erdi gjithë nërva këtu dhe më tha, si më prekti mua Franqin. Ka. Ok? Që ta dirë sa në borgjim e këtë. Ka. Si më prekti mua, më dizhja, më dizhja depozim e mua për ty. Ok? Ok. Ka që dhe historinë dhe... Po ti nuk e di këtë gjë, që unë sa herë që shof Edi në përshpi, besi se këtë pati, tim shef unë qof, në nuk flasim për të shifemi. Po, me merë vetëm rëqelin aty. Ne vinë vërdal në përshi, shpi, dhe të shipe mi dhe nuk flasim. Të shipe mi në sy dhe nuk flasim. Kajq. Unë e kam ditë që ditë në parë që Ledionë e ka pasë shoqe e Riolën. Unë nuk doja ta hidhje poshtë Ledionën, pra që gjërat mirë sa ka bë për mu, për nuk do të thotë se Ledionë ka qenë e pare për mu. Po ti unë kam të në gjdo mua betë, në gjdo situatë që unë hedin e kam. Dhe pra ndaj më bëjmë, realisht shumë keshë që kanë arë në gjërë të rejnë të pikë, se nëse e ke vënë re, unë dhe tani në jam vetëm. Në gjdo gjë unë jam vetëm. Do lapi për balë. Po, it's okay, nuk e kam problem se. E hap, direkt lërë. Unë i vetëmi, unë jam tërheqë, totalisht tërheqë mu se. Vetëmi e gjithë që nuk doja është që të kishte probleme midis ju dy. Shpesoj që ti ta kesh kuptuar këte gjithë. Që në momentin që ju kishit debat, unë së të kam thë një gjë kundër Romeos. Kjo është e vërtet. Hejdi e di shumë mirë. Unë një gjë kundër atë e tërë, Hejdi nuk e kam thë. Po, jo, e thë këtu. Ka thëmë ty mrapa shpine. Ka thëmë të Lidiona, Juli, Shkotui, Romeo. Të zej be kok në qunit? Jo, jo, jo. Asi herë në qunit, në marë atë keqen. Asi herë në bërë. Në ke bërë me fiksime, që qanë. Nuk jam atë loj posonë. Asi herë në bërë. Nëse me beson ti, po me beson. Një minutë, ku? Asi herë në bërë. Se të duke të argumenti këti të gropë. Po të përqenë, përqenë të nga në bërë. Shiko se ja thash në një fjallë, kur ti nuk ishe këtu dhe të përqenë të shumë. Ja thash dhe kësajt. Unë kam bërë një gabim. Kësajt, kam një hemë okej, ja tash i njësë që të shumë. Ne e të ti përkojt ego. Leje ti përkojt ego. Ja tash i njësë që kam bërë një gabim, që i kam thënë qunave që jeni grobë zero. Po qunat nuk janë grobë zero. Isha tjesht në argumentës si për me e dion. E di që isha qunat nuk janë grobë, sepse ajo me mbronjë i akti që i ratë ti, në fakt në fakt edhe më di gjatë të lutë. Në fakt, edhe dhe më thënë kam quna në kështë sikur bardi për shumë, që janë quna që për mu kanë vlerë. Janë vlerë, Romeo, keni vlerë.
ndoshta u keq interpretova që në fakt un thjesht duhet të them një gjë. Barbara Ajdari më zonë ime. Të lutem, mos e egzagjero. Unë thjesht doja të thoja kë, që femrat janë shumë të forta, kaq. Kjo është e gjithë thelbi që doja të arrije që për mua në krahasim me gocat, i shoh gocat më të forta. Kjo është e gjitha. Jo që po them un ti Romeo Jeva, Robi më i poshtër në botë, s'ta kam thënë asnjëherë. Nuk e kam këtë mendim.